vështirësisë që keni për të përballur me gjitha ata çerrat që janë një gjë komplet tjetër nga çfarë kemi qenë ne, unë që kam qenë në këtë shkollë, po dhe të gjitha ju dhe të gjithë ju që jeni më të ri se unë, se tani koha kalon, vitet kalojnë edhe nga koha kur kërkoja në përsallë bashkëmoshatar të rinj si puna ime për të luftuar me të vjetrit, tani ka ardhur koha që kërkoj në përsallë në një bashkëvujtës si puna ime që numëron fije e flokëve të cilave u ka humbur dhe ngjyra. Kështu që jo vetëm për sa më përket mua, po dhe për sa ju përket juve, krahasimi me çerrat sot është shumë i vështirë, se çerrat sot kanë informacion shumë më tepër, por shumë më të pa kontrolluar dhe të pa orientuar, edhe vinë në shkollë me i shok në xhep që e mqefin si të munden e sa të munden, ndërkohë që sa dalin nga shkolla direkt me atë shokun fillojnë edhe bëjnë një jetë tjetër që s'ka lidhje fare me çfarë ju thoni ju ose me çfarë ju themi të gjithë bashkë kur na futen nëpër shtëpia. Sa i shoku i thotë që ne jemi të gjithë pa lidhje, ndërkohë që jeta e vërtetë është ajo aty ke ekrani me lloj-lloj qenshe, me lloj-lloj budallësh që i argëtojnë çerrat. Megjithatë, kjo është sfida. Ne besoj që fakti që e dim